Pikërisht sot mbushen 2 vjet nga ndeshja Serbi-Shqipëri dhe incidenti që ndodhi me dronin në stadiumin e Beogradit, por takimi shqiptaro-serb në forumin ekonomik solli sot një atmosferë krejt të ndryshme. Biznesmen nga Shqipëria dhe nga Serbia humblodhen në Nish së bashku me kryeministrin Edi Rama, delegacionin që e shoqëron, si dhe kryeministrin serb Vučić, për të nënshkruar një memorandum për krijimin pas pak javësh të një dhome të përbashkët tregtie mes Shqipërisë dhe Serbisë. Dhe ky ishte një moment në fakt ku politika dhe debatet për Kosovën heshtën, e u fol për ekonominë, e për rëndësinë e bashkëpunimit mes dy vendeve tona. Ata që hapën forumin ishin Luan Brega si nga Shqipëria dhe presidenti i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë së Serbisë Marko Cades, të cilët folën për rëndësinë e një bashkëpunimi më të fortë ekonomik mes Shqipërisë dhe Serbisë, si dhe rëndësinë e krijimit të lehtësirave nga të dy shtetet në mënyrë që biznesmenët të mund të punojnë, ata shqiptarë në Serbi e ata serb në Shqipëri. Të dy kryeministrat pra theksuan nevojën se çdo shqiptar e çdo serb duhet bashkëpunojë në fushën ekonomike për të mirën e të dy vendeve tona. E si për të ilustruar këtë frymë në fakt, nga moderatorja e forumit e deri tek biznesmenët apo edhe dy kryeministrat, në fillim të fjalës së tyre presidenti Vučić përshëndeti shqip e pastaj foli serbisht, presidenti kryeministri Edi Rama përshëndeti serbisht e më pas foli shqip. Pra e gjitha ishte një klim në fakt paktën në dukje bashkëpunimi dhe një klim miqësore. Mbetet për të parë në fakt se çfarë rezultatesh do të prodhojë kjo nismë që mori start në Nishë.